Çadra Bosch, brigje me pak njerëz. Kjo është pamja që ka ofruar qyteti Durrësit këtë fundjavë në vijën e tij prezidentare. Kjo fundjavë e dytë e kushtit pritet të kishte një fluks pushues siç në brigjet e Adriatikut për shkak të temperaturave mjaft të larta, por dhe për shkak se në këtë periudhë pushuesit marrin pushimet e tyre. Por kjo e shtunë ka gjetur plazhin me pak pushues. Adrianet vëzhgoi me kamerën e tij vijën bregdetare në zonën e plazhit ku shihet qartë numri i pakët i pushuesve. Fundjava e dytë e muajit gusht ka regjistruar një numër të pakët pushuesit këtu në vijën bregdetare të qytetit të Durrësit. Pamjet flasin qartë se numri i pushuesve ka rënë ndjeshëm, dhe kjo duket se ka ndikuar nga fakti që ditën e nesërme besimtarët musliman festojnë festën e Bajramit. Treka e Kurban Bajramit është festa më e madhe e besimtarëve musliman, të cilët luten në këtë ditë për shëndet, lumturi dhe mirësi, ndaj duket se kanë vendosur që ta kalojnë këtë festë pranë familjarëve dhe jo në plazhe besimtarët. Nga ana tjetër, ata pushues të cilët nuk kanë preferuar të prishin pushimet e tyre për shkak të festës, urojnë gjithë besimtarët, nëpërmjet mikrofonit ata japin urimet. I uroj gjithë besimtarëve musliman gëzuar Bajramin Kurbanin, edhe qofshit të lumtur me shnet me gjithë mirat. Ju si do ta festoni? E ne do shkojmë lokal ta festojmë nesër drekën e Bajramit. Musliman urojn festën e Kurban Bajramit, dëshirojmë gjithë mira. Ju ku do ta festoni vet? Ne do ta festojmë shtëpi me familje. Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Mas Bajramit do këtë çik më tepër. Fakti që plazhi i Durrësit është i vizitueshëm më së shumti nga pushues shqiptar të ardhur nga Kosova dhe Maqedonia, bën që mungesa e tyre të ndihet veçanërisht këtë fundjavë.